Nga lejshë nga ku zhvilloj një takime i qytetarët në kajdur të turit opozita në aksion, kreu i partiz demokratike se liberisha, akuzoj kreministin në rama se po tentoj të, të azgjesoj parlamentarizmin dhe opozitën, të kësa e cilësoj si armikull më të egrë të historisë së vendit. Kërë demokrati deklaroj se rama e rëdi në pushtet në akord të plot me lurëzim bashën, por opozita është në sheshën e betejës së pakëthim për përmbysin e këti regjimi. Ti thedi armikut armikë, dhe t'i qëndrojmë më armiku si armik. Ato të drejta që kanë betur për përfajsuë si tu e në parlament, kërkon t'i bohoj me shdo kusht. Bote e mori vesh, me një e hon t'i jash zakonshme, saj nuk pranon të hetohet për korupcion në ti. Tani jem në shesh betej, në betej pak fim gjelë fitore. Koha është e guzimtarve, koha është e misionarve, ne do fitojmë, por ne duhet të zgjojmë, luanin, e fjetur të gjdo demokrat. Akuza Berisha hodhe edhe ndaj krye bashkaku të lejës pjeri ndrejo për cilin tha se ka ardhur në pushtet nga krimi, të kësa e cilësoj si një kopje të vogël të edhi ramës. Ne që jam këtu, i them këti përinit, sa të mandat e kemi krimin. I kemi ata vrasës që sulmonin Salvador Kacin me porosit të edhi ramës. Mbi që i ke këdhanë për parcelat e drogës dhe jetë tipik kryetari të cilit Krimi shtrohet në vot dhe vota i shtrohet në krim dhe do të vi radha. Pierin do të të vi radha. Ma e mem këtë që të them. Në lejshë, lidri opozitës, soli në vëmëndje dhe aferat e qeveris duke undalur të kdjegësat dhe porti dorset. Djegësat. Një miljard e euro shkojnë. Po kush është krye përgjesi? Po krye përgjesi është vetëm edhirama. Djerësot janë shpenzuar 200 milion euro as një djegës nuk funksionon në Shqipëri. Me parat tuaja, me parat shqiptarve, do nërtoj portin në e rinë Porto Romano, një milion e 400.000 metër katëror trullë për të nërtuar Dubaj në ti. Tek sa ndalë të procesi montuar politikish prej tit, dë dosje së partizani, Berisha deklaroj se rama dhe bashkëpuntorët e tit të drejtsis, jo vetëm nuk e dekurajojnë, por ishtojnë energjit për të vijuar betejen pakthim a ju mendoj, se do na të qorientoj, duke në zjerë, duke lëshu një urdhër, kundër meje dhe arestu politikisht dhe në rintim, duke besuar se në këtë mënyrë do të më dekurajoj. Që këto për salibërishë e njanë vetëm ushqim për betej, vetëm sa më shumë fishojnë, energjin, motivimin, forse. Lideri i demokratëve nuk kursiu as kritikat e forta ndaj organeve të reja të drejtësisë, duke thënë se prokurorët kanë zhdukur dokumentat që faktojnë lidhjet e Taulant Ballës e Olsi Ramës me drogën e krimit. Nuk ka patur Shqipëria organ të tillë politik ndonjëherë me prokuror që djegin regjistrimet të cilat faktojnë se Taulant Balla është i në vrasje me do djegin dokumenta që dëshmojnë se Olsi Rama ka qenë de facto kreu jo i bandës Dibraks të kokainës. Nërko se i takon marveshjes Rama Meloni për strehimin e refugjatëve në Shqipëri, Berisha deklaroj se Partia Demokratike e kundërshton, por nuk do të protestoj kur kundër Italisë.